Jemi kthyer në studio, I ftuari që do të vi pas pak vjen nga Anglia. Në fakt ai është një fotograf, ka qenë ish-fotograf zyrtar I Pallatit Mbretëror atje, prej 5 gjeneratash ka fotografuar ngjarjet më të bujshme të Pallatit Mbretëror. Por ka punuar edhe si gazetar në rrjetet të famshme televizive, në BBC, CNN, Sky TV gjithashtu. Sot do të vi në studion ton pikërisht si ish-fotograf I Pallatit Mbretëror, ai është Pelham Turner, për të ndarë me ne kujtimet e kësaj përvoje 50 ca vjeçare, për të na rrëfyer fotot më të famshme të tij dhe për t'i komentuar dhe për të na kujtuar edhe për të ndarë me ne situatat në cilat këto foto janë realizuar. Presim në studio edhe një herë fotografin e familjes mbretërore të Pallatit Mbretëror Britanik, Pelham Turner. Welcome, mirë se erdhët. Welcome. It's such a special day today to have you here because it's not every day that happens that atëherë po flas më mirë shqip sepse më mori anglishtja duke pritur një të ftuar që flet anglisht, por gjithsesi është vërtet për ne veçantë të kemi sot një të ftuar që vjen nga Pallati Mbretëror Britanik, fotograf zyrtar I këtij pallati të famshëm, le të themi familja mbretërore më e famshme në botë. Kështu që jemi shumë kurioz të dimë më tepër rreth karrierës 50 ca vjeçare, për më shumë se gjysmë shekulli që ju keni zhvilluar. Faleminderit shumë që jeni sot këtu. Thank you. Jam I lumtur që jam këtu. You look very regal yourself this morning. You look like a Ju princess. dukeni si një princeshë. Thank you very much. That's very kind of you. Okay. Do t'i ftoja tuleshim së bashku për të reatuar dhe për të dëgjuar gjëra shumë interesante sot, please. Ju lutem. Thank Për you. dëgjuar gjëra shumë interesante sot, gjëra të jetuara në vetë të parë dhe shumë pranë. Asnjëherë s'kemi pasur një njerëz që të na rrëfej kaq afër ngjarjet e familjes mbretërore. Një eksperiencë jetë e jashtëzakonshme, por përpara se të flasim me të ftuarin tonë, kemi përgatitur një insert profil të tij, të jetës së tij, karrierës së tij, e ndjekim dhe kthehemi në studio. Pelham Turner, 68 vjeç, është fotografi anglez që ka fotografuar familjen mbretërore për shtypin kombëtar për më shumë se 30 vjet. Ai ka fotografuar familjen mbretërore angleze prej 5 gjeneratash. Pasioni për fotografin ai e ka nisur që kur ishte 17 vjeç. Pelham Turner ka punuar edhe si gazetar prej 53 vitesh. Ai ka fituar disa çmime gjatë karrierës së tij. Njëri prej tyre është çmimi fotografi I mbretërisë dhe komentatori I mbretërisë. Karriera e Pelham Turner filloi në vitin 1980. Në dhjetor të vitit 1982, ai u caktua të shkrepte fotografitë e para zyrtare të foshnjës Princi William me Princin Charles dhe Princeshën Dianën. Nga këto foto, mori çmimin prestigjioz Royal Martini vitin që pasoi. Puna e ka qenë e larmishme. Përveç se ka qenë fotografi I familjes mbretërore angleze, ka qenë dhe komentatori I ngjarjeve më të bujshme brenda oborit mbretëror në Angli. Ai gjatë 53 viteve të karrierës së tij në gazetari ka punuar në televizione si BBC, CNN, Sky TV dhe së fundmi është president nderi I UK TV. Ky ishte profili, shumë interesante gjithçka. I'm very excited to have you today here, to talk and to listen to the most, për të treguar gjërat, ndoshta ato momentet më të jashtëzakonshme të karrierës tij, të zotit Turner, por e para pyetja që lind është, pse jeni ju sot në Shqipëri? Cila është arsyeja që keni ardhur për të vizituar Shqipërinë? I've started working with Albania. Fillova të punoj me Shqipërinë dhe shqiptarët po ashtu. Objektivi im është të promovoj edhe më shumë Shqipërinë përreth botës. Thank you very much. Right across the world. Filloj me Eduard Rokitje sepse I meriton. I think it's the most fabulous country. Mendoj se është vendi më fantastik, njerëzit janë të mrekullueshëm dhe për mua është një prej kulturave me të cilat kam punuar me shumë qejf, edhe pse për një kohë të shkurtër unë ndihem antar I familjes shqiptare që tani. Pra jemi këtu për të krijuar emisione televizive të cilat do t'i marrim me veten në Londër dhe për të njohur me njerëz si ju për të kuptuar më mirë se çfarë është Shqipëria dhe në realitet të prezantojmë Shqipërinë e ditës së sotme në mënyrën më të mirë të mundshme, për të treguar ngrohtësinë e vërtetë të vendit, ngrohtësinë e vërtetë të njerëzve dhe duhet ta them që ka gra të bukura. In my world, I wear several hats. Në botën time mbaj të veshura disa kapele, njëra lidhet me familjen mbretërore dhe njëra lidhet me punën tim në Sky Channel në Britaninë e Madhe.
Sky Channel shkon në 360 milion shtëpi për rreth botës. Është një prej më të mëdhajave të platformës dhe ajo që synojmë të bëjmë tani është për të marrë programe, t'i përdorim ato në Alb UK TV, duke ja shpërndar botës përmes kësaj platforme. Ne vlerësojmë shumë dhe ju falenderojmë edhe një herë për këtë. Flasim tani për atë diçka që ju e dini sepse jeni dhe i profesionit e kuptoni kuriozitetin ton të madh për familjen mbretërore, edhe për faktin që ju keni punuar shumë pranë saj për shumë e shumë dekada. Keni qenë fotografi zyrtar i familjes mbretërore, keni dëshmuar me fotot tuaja momente historike. Yes. It's been an absolute privilege. Ka qenë një privilegj i vërtet për të punuar me familjen mbretërore. Isha vetëm 16 vjeç në atë kohë dhe duhej të nxirja në foto Princeshën Margaret, motrën e mbretëreshës dhe bashkëshortin e saj, dhe kjo më frymëzoi për të filluar e për të punuar më shumë me anëtarët e familjes mbretërore. Dhe kështu, në vitet e ardhshme, karriera ime u rrit dhe fillova të punoj në një vend që quhet Fleet Street në Londër, e cila është qendra e gazetave ndërkombëtare dhe unë isha fotografi më i ri në Fleet Street Newspaper. Kur e pa këtë pallati i Buckinghamit, ata më ftuan për të bërë fotografinë e parë të autorizuar të Princi William, kur ishte foshnjë. Në atë kohë ishte një sistem ndryshe nga ky që është sot. 2 javë para eventit më çuan tek pallati i Buckinghamit dhe më treguan një dhomë si kjo këtu, ku do të nxirja fotografinë dhe më pas më thanë se nuk ke të drejtë të flasësh me familjen mbretërore, nuk ke të drejtë as për t'i dhënë udhëzime. Ata do të ulen dhe ti ke 7 minuta kohë për t'i fotografuar në bardhëzi dhe me ngjyra, për të nxjerrë fotografinë perfekte, e cila do të shpërndahet në 180 shtete të botës për Krishtlindjet e vitit 1982. Pra, për 2 javë, unë nuk haja dhe flija gjumë, sepse unë e dija që gjithçka do të shkonte mbrapsht. Dhe erdhi dita, dritat ishin gati, kamerat ishin gati, Princi Charles dhe Diana ishin të ulur aty. Më tha mirëmëngjes, po ashtu i thash edhe unë. Më pas Diana kishte marrë në dorën e saj një lodër në mënyrë që të nxjerrte fytyrën e Williamit qartë përballë kamerës, por ajo nuk e kuptonte që ishte duke fshirë fytyrën e saj nga kamera. Në atë moment u kisha vetëm 7 minuta për të shkrepur foton e duhur dhe nuk mund ta shihja fytyrën e Dianës. I made a noise like I was dying. Kjo është fotoja atëherë, për cilën po flasim, se po e tregoj me detaje dhe ja për ta kuptuar sa bukur. Pra, ajo ishte unaza e cila u përdor si lojë për të tërhequr vëmendjen e princit të vogël në mënyrë që të shikonte lart. Por ju nuk ishit përballë fytyrën e princeshës Diana, po jo në atë moment. I made a noise like I was dying. Kështu që unë bëra një zhurmë sikur isha në hall të madh, dhe Diana ktheu kokën nga unë dhe kuptoi që unë isha duke thyer protokollin, por në fakt nuk isha duke e thyer atë. Dhe ajo e adhuroi atë gjë. Ajo e adhuronte gjithmonë kur thyej protokolli. Kishte një buzëqeshje në fytyrën e saj dhe e kuptoi se çfarë po bëja. Ajo e largoi lodrën nga fytyra e saj. William u drejtua për ta kapur atë, dhe në të qindën e sekondës unë kisha një nga fotografitë më të famshme të gjitha kohërave në botë. Fotografia më e famshme në botë, e cila juve ju bëri më njëherë të famshëm apo jo, sepse ju dha një vëmendje të jashtëzakonshme si fotograf. Ju katapultoi le të themi në moment. Yes, thank you. And that day it didn't finish because 7 minutes finished. Ajo ditë nuk mbaroi me aq. 7 minutat kishin mbaruar dhe ishte një zotëri me 1 orë i cili më thas që sapo të mbaroj koha, atëherë duhet të largohesh. Diana vendosi të ngrejë Williamin dhe ta drejtoi drejt kamerës dhe la Charlesin aty. Kështu që Diana ishte duke luajtur me Williamin, duke ulur dhe ngritur lart e poshtë për të nxjerrë fotografinë dhe unë vura re se Charlesi ishte ulur mbrapa saj, shumë i inatosur sepse po lihej mbrapa. Kështu që kishte filluar të thyej marrëdhënia e tyre, martesa e tyre. Diana kishte vendosur që ajo do të jetë fotoja që do të shpërndahet për të gjithë botën. Pas disa minutash, Charlesi e heq Williamin nga Diana dhe fillon të luajë duke e gudulisur. Dhe unë po mendoja se kur do të mbaroje gjitha kjo. Kur mbaroi gjithçka, Diana buzëqeshi. Ajo e dinte se çfarë kishte bërë dhe më pas u largua. Shumë interesante. Kur e dëgjon tani duket e gjitha shumë e qartë, po duket sikur që në atë moment ju fotografët keni qenë njerëzit e parë që keni nuhatur diçka që mes atij çifti kishte një krizë dhe diçka nuk shkonte. Yeah. I think the reality was we'd already knew. Realiteti është ky, që ne që atëherë dinim që kishte krizë në martesën e tyre. Pas kësaj fotoje, unë kam punuar shumë me Dianën dhe ka patur shumë ngjarje që të dy konkurronin për të nxjerrë fotografinë më të mirë të ditës. To get the best picture of the day. E vërtet, e vërtet.
Por fotografët është e vërtet janë ata që kanë qenë dëshmitarët e parë, le të themi, të këtyre situatave të vogla, por që ka pasur një domethënie për të kuptuar që ishte një raport i cili kishte marrë një drejtim tjetër. Historinë e dim tashmë të gjithë. Mirë, kemi një tjetër foto të cilën unë do doja ta komentoja. Është fotoja e Princit William kur ai ka qenë i vogël, është kjo këtu. Fotoja kur ai ka qenë i vogël, vetëm 4 muajsh apo jo këtu. Si është bërë kjo foto? So again, this was William again was sat on Charles's knee. Në këtë fotografi, William ishte ulur tek gjunjët e Charlesit. Është një foto e lezetshme. Është nga ato lloj fotografish që mund t'i quajmë ikonike. Kur e sheh këtë foto, merr frymë dhe thua që gjithçka shkoi shumë mirë. Her pas here shikoja, apo punon kamera, a është në rregull, apo kalon filmi në kamera. A number of times you would look at the camera thinking, is the camera working okay? Is the film going through the camera? Atër kjo është një foto që e keni bërë juve, është eventi i fundit në cilin ajo ka marrë pjesë përpara se të vdiste. Këto ishin imazhet e fundit të Dianës para se ajo të vdiste. Ky është një imazh i Lady Dianës në eventin e fundit para se të vdiste dhe mbaj mend që ajo dukej shumë e bukur në atë çast. Ajo kishte shumë vetbesim para kamerës. Ajo i dinte mirë këndet ku qëndronte, që dhe unë të ndihesha rahat. Pas kësaj fotoje 2-3 javë më vonë unë isha duke ikur për në Amerikë dhe më lajmëruan se Diana kishte vdekur kur unë isha në avion. Unë bërita në Florida dhe isha bashkë me ish-gruan time për pushime. Të gjitha stacionet televizive më kërkuan për të folur për Dianën. Në atë kohë të gjithë u trishtuam. Por më pas kanë ardhur sërish kujtime të tjera, kujtime të cilat ju sërish keni qenë aty dëshmitar edhe keni fiksuar një dasëm të jashtëzakonshme, është quajtur si dasma e shekullit, gjithashtu. Dasma e Princit William me Kate Middleton. Again, they're both great people. I'd worked with them quite a bit. Janë njerëz shumë të mirë, kam punuar edhe për ta, kam patur mundësi edhe për të folur me ta. Kanë qenë një ndër fotografët e autorizuar bashkë me një kolegen time. Si kujtoni këto momente, këto shkrepje? Well, if I'm really honest, I remember I was so hungry. Për të qenë i sinqert, isha shumë i uritur. Nuk isha ngrënë për 3 ditë. Në punë, 3 ditë në punë, përqendruar aty. Kjo është jeta një fotografi në të vërtet. Pasi kaloi William dhe Kate, ne të gjithë u drejtuam tek restoranti më i afërt. Normale. Por ama foton e kishit fiksuar ndërkohë, foton e kishit marrë ndërkohë, apo jo? Pas kësaj unë isha me shumë fat dhe filloj të punoj për CNN dhe më pas për BBC. Kjo më dha mundësinë për të punuar në televizion. Mirë. Jam kurioze të di rregullat. Edhe një herë ju na thatë disa të tilla në foton e parë kur treguat për foton e çiftit Princin Charles, Lady Dianën dhe të djalit William, por gjithsesi, cilat janë rregullat që duhet të respektojë një fotograf kur fotografon zyrtarisht familjen mbretërore? Në fillim me mbretëreshën, ajo përdor çantën e saj si sinjal. Duam ta njohim këtë gjuhë. Okay. So basically, she holds the handbag on her left wrist. Në fakt ajo e mban çantën në krahun e majt. Nëse ajo do të lëvizë në një pjesë të dhomës, ajo e çon çantën në krahun e djathtë. On the right, në krahun e djathtë. And then she is guided away. And in the days, for example, of the Queen Mother. Një rast për shembull. Nëse të fton mbretëresha e madhe për të atakuar atë, ajo gjithmonë do t'ju ofronte çokoladë dhe do ta zgjidhte vetë çokoladën për ju. Dhe arsyeja pse ajo do të zgjidhte vetë çokoladën për ty, ishte pasi mbretëresha zgjidhte çokoladat e forta për ty dhe për arsye të moshës së saj, ajo mbante për vete çokoladat e buta në mënyrë që t'i konsumonte më lehtë dhe pa problem për dhëmbët e saj. E bukur. Në ditët e sotme protokolli mbretëror ka ndryshuar shumë dhe në lidhje me të ka ndodhur shumë situata për të qeshur. Kohët e fundit, Princi Philip ka dalë sërish tek lajmet. E njëjta gjë ka ndodhur edhe me mbretëreshën. Ai ishte duke udhëtuar pa rrip sigurimi dhe kjo nuk lejohet në Britani. Jo vetëm në Britani, askund. And so I was getting calls. Ka marrë telefonata nga gazeta dhe revista të ndryshme, si për shembull nga revista Vanity Fair, pasi ata menduan se ai e bën këtë për një kohë shumë të gjatë.
to do the obituary for Prince Philip, because I think they thought that if he does this for much longer, he's not going to be driving. so, which was quite strange, to say the least. So there are different protocols. Ka protokolle të ndryshme. Mbaj mend në një çast, vitin e kaluar, isha duke punuar për NBC dhe ata më kërkuan të bëja komentimin e mbretëreshës ku takohet me presidentin Trump. Isha ulur siç jam tani. Vura kufjen dhe fillova komentimin. Ju flas nga New York për Londrën dhe do të komentojmë për mbretëreshën që takon presidentin Trump. Pra kemi një plan të afërt të mbretëreshës dhe unë isha duke komentuar që ajo duket fantastike. Shikoni sytë e saj, dhe ajo më pas largohet dhe mua më duhet të komentoja dhe presidentin Trump, pa ai nuk ishte aty. Ai ishte me vonesë. Nga ana tjetër më thoshin në kufje që duhet të flisja. Unë duhet të mbushja kohën për 4 minuta me gjithë informacionin që lidhet me presidentin Trump. Më në fund ai vjen dhe kur vjen, ai kthen kurrizin mbretëreshës dhe fillon duke ecur dhe mbretëresha e ndjek nga pas. Dhe unë vazhdoj komentimin duke thënë se ajo është 93 vjeç dhe mund t'ja dalë për së mbari ku një president e lë mbrapa. Një nga protokollet më të rëndësishme është që mbretëreshën nuk duhet ta prekësh, vetëm në rast se ajo ta ofron vetë dorën. Një rast në lidhje me këtë ka ndodhur edhe me kryeministrin australian, i cili erdhi në Londër dhe mendoi që ta prek mbretëreshën. She was not amused. E njëjta ngjarje ka ndodhur edhe me Michelle Obamën, e cila në librin e saj që ka publikuar së fundmi, Becoming, tregon pikërisht për këtë situatë, sepse edhe asaj i ka ndodhur që ti vër dorën në supë mbretëreshës dhe shpjegohet në librin e saj sepse ndodhi, e kishte kuptuar që kishte thyer protokollin, por mendoj që më i rëndësishëm se sa protokolli ishte ajo dashuria që ato kishin shkëmbyer me njëra tjetrën, emocione, energjia e mirë, kështu që ajo le të themi e justifikon në një farë mënyrë edhe këtë formalitet. Protocol is a very funny thing with the royal family. Do të tregoj diçka shumë për të qeshur për familjen mbretërore dhe pas shumë vitesh ti arrin të kuptosh protokollet, se çfarë gjërash duhet të bësh e çfarë jo, çfarë duhet të presësh. And occasionally during my career, Ka patur raste gjatë karrierës time në të cilat unë kam gabuar pa dashur dhe pa e ditur, po ju tregoj një rast që më ka ndodhur në vitin 1997, kur mbretëresha ishte e ftuar nga një fondacion në Britaninë e Madhe për të vizituar salçiçen më të madhe të gatuar në botë. Ishte një milje e gjatë dhe kishte aq hapësirë për të ecur në mes të rrugës. Unë e pash mbretëreshën duke ecur dhe thash: ajo që mund të bëj tani është që të eci gjysmë milje dhe mund të nxjerr aty fotografitë që dua dhe më pas mund të largohem. Ajo që nuk pash ishte që Princi Philip ishte duke ardhur nga ana tjetër. Unë nuk mund të kthehesha mbrapsht dhe as nuk mund të shikoja përpara. Unë shikoja vështrimin e mbretëreshës si ecë lart e poshtë dhe ajo po shikonte edhe fytyrën e panikut tek unë, pasi Philip nuk do të lëvizte. Kështu që më në fund ajo kaloi aty ku isha unë. Atë mëngjes binte shi, kështu që vetmja gjë që më shkoi në mendje ishte të ulesha dhe të shkoja poshtë tavolinës. Ajo ngriti çadrën e saj dhe mendova se do të më godiste me çadrën. she raised her umbrella and I thought she's going to hit me with the umbrella. Por protokolli nuk e lejon, kështu që ju shpëtuat. Shpëtuat, protokolli nuk e lejon. She just gave me the most iciest stare. Një pyetje shumë shkurt, Meghan Markle, si është përshtatur ajo me protokollin me gjithçka, shumë shkurt. I adore Meghan Markle. Meghan Markle is the new Diana. Unë adhuroj Meghan Markle, është Diana e re. Ju mendoni që ka vërtet garë mes të dyjave, mes Kate Middleton dhe Meghan Markle? Yes. Po. And so there's Kate is very much an English rose. Kate është një trëndafil britanik. Meghan is the personification Ndërsa Meghan është personifikimi i Dianës. of Diana. It's uncanny. Duke parë Meghan tani, ajo ka të gjitha zgjedhjet që kishte Diana. And she does all the different mannerisms that Diana did as well. And Ju mendoni që mbretëresha edhe ajo mendon kështu, e aprovon këtë gjë? I'm very much a feminist. I fight female causes. Unë luftoj për çështjet feministe dhe jam duke mbështetur të drejtat civile dhe të drejtat e komunitetit, sidomos të njerëzve me ngjyrë. Kështu që mendoj se Meghan do të jetë ndoshta një prej anëtarëve më të rëndësishëm të familjes mbretërore të shekullit të 21. Role members of the 21st century. Do t'jetë e gjitha për të parë, kemi përparë, ne do ndjekim edhe ne, gjithmonë me shumë kuriozitet çfarë ndodh edhe me Meghanin, por në përgjithësi me familjen mbretërore. I kemi her pas here lajme në programin tonë, sepse janë interesante edhe ngjallin gjithmonë shumë kuriozitet. Unë ju falenderoj shumë për gjithçka ndat sot me ne. Koha ka fluturuar.
Edhe më vjen keq që s'kemi më tepër kohë dispozicion që ta vazhdonim këtë bisedë, por kur të vini herën tjetër në Shqipëri, ju pres sërish këtu për të vazhduar bisedat me protokollin. Duam të dim akoma më shumë. And I will give you more of the gossip. Ju presim me shumë kuriozitet. Faleminderit shumë, edhe punë të mbarë në gjithçka bëni dhe faleminderit për gjithçka bëni dhe për Shqipërinë. Thank you. Ju falenderoj shumë. Kemi publicitet.